të vi në Shqipëri për pushime, do të takohen me njëra tjetërën, por edhe me një mision bamirësie me Elidën nga Shtetet Bashkuarat Amerikës dhe Danielën nga Italia. Ja ku jemi, ju përshëndes të dyjave. Pyetja e parë që kam është, si mund të quesh shoqe, mikesha, ndërkohë që nuk jeni takuar asnjëherë me njëra tjetërën? Si ka nisur Elida, Daniela, cila ka qenë e para që i ka shkruar tjetrës? Jemi ndjekur me njëra tjetërën nëpërmjet TikTokut, pastaj duke parë se kemi shumë të ngjashme, edhe jemi ndjekur në Instagram, pastaj kemi folur edhe në WhatsApp, edhe nuk e di, na shkonte shumë muhabeti, edhe kishim parë shumë ide të ngjashme. Kështu që kështu lindi edhe miqësia. E di, mund të duket e çuditshme si mund të konsiderosh dikë shoqi që s'i ke takuar asnjëherë në person, po për ne duket sikur njihemi prej vitesh, gjithmonë ja themi njëra tjetrës. Qartë. Elida, për ta kujtuar, ti sa vite ke në Shtetet Bashkuara të Amerikës? 8 vjet. Ti ke 8 vite dhe do të vish të gusht, më 9 gusht për pushime në Shqipëri. Ti, Daniel, në Itali? Kam 17 vite. 17 vite. Dhe vazhdon dëshira për të patur miqësi, kontakte me vajza shqiptare. Normale, na tërheq toka jonë dhe një jonë njerësi tonë. Mhm. Edhe nga kjo misiv virtuale me njëra tjetrën nis me një pëlqim, pastaj vazhdon me një koment, fillojnë bisedat me njëra tjetrën, por si lind dhe vjen pastaj një projekt për të ndihmuar njerëzit e tu në Shqipëri. Okej, fillojon? Po. Tani po flas me ty, Daniela. Okej, ideja lindi nga fakti që gjithë ne, sidomos ne që kemi lindë në Shqipëri dhe kemi ikë të vegjël, do me thonë, jemi rritë ma të varfërinë edhe dim se si është situata në Shqipëri. Edhe që qërë zotit, gjithë një shqiptarë që jemi jashtë, tani nuk në mungon asë i gjohë, të pak të njojnë atë kryesore, si që është ushimi, veshja. Edhe për ndaj në lindë i kjo ideja me mundu me poti që ka me ndihmu njerëzi, sepse edhe në qëfë se ne sot në njerë diku shpalë TikTok-ot, është falë shqiptarve që ne nga kam bërë ka, edhe jeshtë dojmë t'ja këthejmë atë nderim, por atyre shqiptarve që kanë më shumë nevojë, dhe më thëmë familjeve në nevojë. Familjeve në nevojë. Ti aktualisht me qëfar mere, qëfar bënë? Unë studioj, jam në universitet, ndërkoj dhe punoj, edhe mirëm më kohën e lirë edhe me rjetët sociale. Edhe dojnë studion, punon, cila është puna që bënë aktualisht? Ne kemi biznes familjar, është një restorant ku unë jam menaxheri e salës. Ah, shumë mirë. Në cilin qytet, në Itali? Unë jetoj në Sicilia me familjen, por në universitet jam në Rom. Në universitetin në Rom, në Sicili, në cilin qytet të tamam? Në Ragusa. Në Raguza. Ah, super. Ndërko, Elida, ti je juriste, kemi qëna ke treguar së bashku edhe me vlezrit nga Amerika, nga shpia juaj, se si e mbanit gjithë frymën patriotike, por edhe kulturën shqiptare gjallë, duke kënduar e duke kërcyer të gjithë me njëri tjetrin. Por kjo dëshira për të bërë bashkë dhe për të ardhur për të kontribuar është shumë e vlerësueshme pa tjetër, por si do të bëhet përzjedhja, se kur thua njerëz në nevoj, është një stres që nuk është e pakët. Si do të bëhet përzjedhja? Për të kuptuar pasaj edhe si ju ka kontaktuar familia jua, familia këtu në Shqipëri që ju i keni dhuruar $900. Tani ne... Ndërko, Elida, po, ja, kemi sërisht lidhjen, më të trego. Po thoja e që ne, si fillim, kemi bërë një video në rrjetet sociale, ku kemi treguar për faqen GoFundMe dhe i kemi thënë gjithve kush ka mundësi, i vetëm TikTokerët e tjerë, po edhe njerëz që ka mundësi të dhurojnë, edhe qithashtu si që kemi shpjeguar kur shkojnë në Shqipëri, duam që ato që ka mundësi të dhurojnë rroba për të rritur apo për fëmijë, ose edhe lodra për fëmijë, të takuami dhe të na i sjellin. Përsa i përket familjeve, kemi në kanë kontakt dërë tani, po akoma nuk kemi bërë një video më oficiale për të treguar se na qojnë disa informacione për familje në nevoj. Kemi kuptuar se ka shumë familje në nevoj në Shqipëri, edhe ne zdo mundim të ndihmojmë shumë për i tyre, po
apo mundohemi të zgjidhim ato që janë me vërtet në nevojë që kanë qartë, pra për ta kuptuar ideja që duhet të jenë vetë ata që ju shkruajnë ju. Po, ose njerëz që i njohin. Deri tani kështu ka qenë për ne. Po, Daniela, pra, do më kur të vini me datë 9 gusht në Shqipëri, cili është plani? Atëre, plani janë për tani për momentin është të mbledhim sa më shumë të ardhura, sepse lekët që do mbledhen tek GoFundMe do shkojnë ekskluzivisht për ushqime. Edhe kur ne jemi në Shqipëri, do shkojmë në disa qytete të ndryshme ku do mbledhim ushqime ose rroba ose lodra për fëmijë. Edhe do të thotë ditët e para kur ne të rrim do fokalizohemi tek takohemi me njerëzit që të na sjellin gjëra që kanë për të dhuruar. Pastaj ditët e tjera do shkojmë direkt tek familjet në nevojë që besoj që deri atëherë do i dim sakt kush janë familjet sa janë edhe për çfarë kanë nevojë. Qartë. Pra kush të don duhet ju kontaktoj tani? Ato familje që mund të kenë nevojë. Po, ne për tani na kanë kontaktu disa familje, por po kuptojmë që problemi është shumë më i madh sepse kanë familje që kanë fëmijë të smur, kështu që kanë nevojë për një fizioterapist ose për një mjek. Kanë familje që kanë nevojë për një shtëpi, domethënë po kuptojmë që është më ndërlikuar situata, po ne më sot kemi mundësi të ndihmojmë. E qartë. Deri më tani sa para janë dhuruar në llogari? Po, thuajse $900. Sa, më falë se nuk ju duknu. Po të uajse $900, po në kemi 3-4 ditë që e kemi filluar, do më thënë të shpërndajme dhe ti të regojmë njërë dhe për faqë që kemi hapur. Kërësisht, kontribuesit nga janë? Kërësisht, të në drejtën janë nga këtu, nga Amerika. Kanë qenë dhe disa nga Europa ose nga Italia, po më shumë janë nga këtu. Kështu që pritet më tepër të bëhet më tepër punë Daniela në Itali, më të shkuptoj. Sa po kuptoj edhe unë, njerëzit, sidomos ne shqiptarë që jemi në Europë, nuk dim shumë mirë se si ti përdorim këto GoFundMe ose se si të kontribuojmë. Prandaj mua më kontaktojnë shumë njerëz që thonë unë nuk kam kartë banke, po duhet dhuroj. Ndërkohë që aty pa kartë banke nuk dhurohet dot. Kështu që në këto raste do gjejmë një zgjidhje tjetër se si më Më të mësuar me këto forma të dhurimit, të kontribuimit me sa duket në Amerikë. Lidhur me këtë. Ndërko, përveç kësaj, e bukur dhe besoj me momente kurioziteti, është edhe pritja për takuar njëra tjetërën. Apo jo? Jam kurioze në fakt të shikojmë sepse ne jemi bërë shumë shoqe në përmjet rrjeteve sociale, po kur takohemi në person, jam kurioze të di se si do jetë e njëjta afrimitet ose e njëjta misi, si por mendoj se do jetë njësoj. Në qovë se mund më të regosh, Elida, pritshmëria jote lidhur me Danielën, si natyrë, si karakter, pasa duat të pyse dhe Danielën për të? Sikur se kam njërë, se ne flasim shumë shpesh, është natyrë, e shetë, shumë shakagjie, i me gjerë në sportivitet, pak i naqore, kështë që e një paka shumë edhe e di që dhe e të shkusinim. Ja pas ke guptuar edhe këto anë të karakterit, të pavarësisht se në distancë, pse i naqie, qarë ka ndodhur për shumbull? Është pak kukëfort, unë jam më këshu, unë nuk maj shumë inate, kurse kjo ku mërzitat për diqka e manë më shumë inatin. Fa unë njërë ba u takuar akoma edhe kam filluar mbajtjet e inatit. Ma të rego pak të historin dhe sa ka zjatur? Jo me mua, po për shumë nga që ne jemi bërë shumë shoqe edhe kur unë për i të regoja për diqka që dhe kush më bezdiste, kjo filloj u atërru direkt, ta inë të më bjen, nuk e të rejta. Edhe që nga ati do më të dhe kam kuptu karakterin e taj, edhe bërë shumë për shëshërim, dhe është e rallë. Ti, Daniel, qëfar me ndonë, të cilat janë për qëmërit e tua për Elidën? Gjoj që më përqet e kë mërdënja janë është nga fakti që nuk jemi pas njëherë, thjesht kemi folë në përjetët sociale, për është sikur ne njifemi, sikur jemi rritë bashkë.
Edhe nuk e di, pres si ti, njësoj si është edhe në përgjete sociale. Dhe me thone, kam njoftë gogja e lidën, e di tipin, plus që jemi shumë ngjashme si karakter. Tani, Daniela, kam një kuriozitet në një vënd të bukur si Sicilia, me plazhe të mrekullueshme, në një qytet ku mblidhen piktor nga e gjithë bota për të shijuar atë perëndimin fantastik në atë qytet, por ti prapë zgjedh për të ardhur dhe për të pushuar në Shqipëri. E bën çdo vit apo lidhet vetëm me këtë mision? Unë gjithë vitë vi regullisht në Shqipëri. Për para kam pasar dhe 2 herë në vitë, por tani me shkollën, me punën, nuk përja dalë dhëtë. Por jam e lumëtur, sepse fundja fundit Sicilinë e shofë shumë si Shqipëria. Si tek njerëzit, si tek mentaliteti, si tek vendet. Ndihem shpita dhe këto. Por cila është, çfarë të mban në këtë lidhje me Shqipërinë? Është janë njerëzit, të pëlqen plazhi apo jeta që mund bëhet këtu? Këtë dua të kuptoj. Nuk e di, besoj është diçka nga ato që nuk arrit dot ta shpjegosh, sepse është diçka që të lidh nga mrena, që ti don është ajo mungesa që ndjen për vendin tat, për ushqimet, për njerëzit, për vendet ku kemi kalu fëmijëri nostalgji. Në rastin tënd, Lida? Aty jam rritë edhe është, nuk e di, mu me mërë mali shumë për Shqipërinë, edhe kënaqem shumë, unë kisha 7 vjetë parë, dhe 10 vjetë, edhe me zi po prisja, edhe këtë verë me zi po presë, edhe sidomos tani që do bëjmë këse gjë bashkë, është kënaqësia akoma më e madhe, edhe dua shumë, pëlqen shumë detin Shqipëri, njerëzit janë shumë të mirë, nuk e di, me mungon shumë. Dhe bërë të gjitha këto bashkë, është për të vlerësuar fakti që doni dhe të ndihmoni dhe të kontriboni, që përveç se përdorni rrjetet tuaja sociale, përmes tyre të gjindjekse, të arrini dhe të grumbulloni fonde për të ndihmuar njerëzit në nevojë këtu. Një thirrje e fundit, qoftë për ty Daniela, qoftë për ty Elida, për gjithë ata që po na ndjekin. Si mund kontribuojmë, për çfarë do të shkojnë të gjitha këto para, edhe njëherë në një thirrje të fundit? Elida, nisim bashkë. Ne me këtë GoFundMe që kemi hapur, duam që sa më shumë njerëz që mund të kenë mundësinë të shpërndajnë ose të dhurojnë diçka, sepse të gjithë bashkë mund të ndihmojmë disa familje në nevojë këtë verë. A gjithashtu ato që nuk kanë mundësi, e di që shumë prej jush jetën në Shqipëri ose në Evropë, nuk kanë mundësi për të dërguar atë GoFundMe, kur të mblidhemi këtë verë në përjetet tona sociale do ta shpërndajmë. Disa qytete që do mblidhemi, e para do jetë Tirana, Tenahan, me nëntë kusht, edhe që të mblidhemi të gjithë së bashku, të ndihmojmë disa familje në nevojë, ne do i tregojmë çdo gjë kur do blim ushqime dhe që do ja dërgojmë atyre familjeve në nevojë. Kështu që faleminderit nëse bashkoheni me ne. Daniela? Okej, gjoja që do doja ishte nga që muj gusht është muj ku gjithë ne emigrantët kthehemi në Shqipëri. Edhe shqyrë zotit, si qëta është e më përpara, ne emigrantët nuk në mungojnë, jo. Kështu që në qëse gjithë ne do kontribonim sa do pak, do mund të ndihmonim shumë familje. Edhe do ishim shumë të lumtur në qëse kjo projekt hecën mirë, edhe pse jo të bëjmë dhe një tjetër kur tjetë e arsyshme. Gjithsesi do mundohemi që familja që të ndihmojmë, të mundohemi që të ndihmojmë për gjëra që kanë nevojë, për shembull fëmijët, nëse kanë nevojë për libra shkollë, që sipas meja është diçka shumë e rëndësishme, ose nëse kanë një çmuar që kanë nevojë për ilaçe, këto gjëra do mundohemi që t'ia blejmë familjeve. Faleminderit, vajza emocionuese dhe shumë e vlerësueshme e gjithë sjellja. Vajza të reja, shqiptare që kanë ndërtuar jetët e tyre jashtë e megjithatë nuk vinë thjesht dhe vetëm për pushime, por duan të kontribuojnë edhe për gjithë bashkëqytetarët e tyre që vazhdojnë të jetojnë në Shqipëri. Faleminderit, ju dëshiroj ditë sa më të këndshme dhe të mbarë në vijim dhe mirë se të vini me 9 gusht. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit, edhe ju dëshiroj gjithë të mirat. Faleminderit edhe ty që na ndoqe. Bashkë do të jemi nesër këtu ku ka Veshni Fest në orën 5 në Top Channel.